Gjithmonë kur të jem unë këmbë. Do ulesh gjithmonë kur të jem unë këmbë. Do ulesh gjithmonë kur të jem unë në këmbë. Dhe sa kaloj unë do çohesh në këmbë. Hajde rrotullo. Vetëm çate stiku. Ha? Vetëm çate stiku. Lloj çat dusha ne. Imagjino do të kisha bërë pasqyrimin tënd, po nuk e bëj dot vlla. Që e pe. Nuk e bëj dot se s'jam. O rri n'këmbë thash se po flas. Nuk e bëj dot se s'jam. Rri n'këmbë se po flas unë. Lesh me qime. Rri n'këmbë. Lesh me qime, kaq di. E kupton tash? Për ty më Se po digjesh kot. S'ka me lidhje, s'është. Digjesh kot. Që unë Që e Më duhet edhe kapaciteti. Po do të kam qef ma thush ku të kam ofendu. Ti nuk mban mend çfarë flet? Artisti Mban mend çfarë flet apo vetëm flet? Ha? Nuk i mban mend. Ta them Nuk kam asnjë argument tjetër dhe këtë ditë bëj të përsëris fjalët e mia. Unë kam thënë këtë, mund të shotoj në llapa tash. Është kot. Nëse njeri nuk mban mend se çfarë nxjerr nga goja është. Po jena në lojë? Është, jo, kjo është loja, duhet të mbash mend. Po jo lojë me një gjë, një nga gjërat më të rëndësishme këtu është të mbash mend vëlla. Po pra, po po ne pa strategji, kjo. Jo vetëm të flasësh. Po ne pa strategji. Të dëgjosh, gjë që ti nuk e ke. Të dëgjosh. Vetëm flet. Vetëm flet dhe s'mban mend. Jo, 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 me ty, jo, më ti e di që me ty e kam ta them domethënë. Ti e di. Do ju ngjoj. Ti e di, ti i vendos gjërat e tua, ti i veprimet e tua. Në qoftë se unë ju kam ofendu. Unë thjesht Vi dhe të them ndonjë gjë. S'ka lidhje mo zemra, se më janë vu gjithë kundra. Edhe ashtu, ashtu e meritojmë, bam kokës ai i pari, bam. Më janë vu gjithë kundra, më janë vu gjithë kundra, ndoshta kam gabim. Do edhe unë jam shtri, shtri të rush, e ri ry dhe krevatin e Florit. Okej, kejse, kejse të lutem. Duke pa që më janë vu shumë kundra, du me pa jo kush është, a jam a jam gabim a jam këto. Po si e gabim fare, o vlla. Mirë mo do me pa. Se të myt presioni. Prandaj duhesh ashtu të ndihesh Sepse sipas Kristit, unë kam kërku 4-5 herë falje dhe që ka gabim. Je presionuar ti. Qepe. Ti janë tundur emocionet këtu. Qepe. Je presionuar. Qepe thash.